Gjatë një momenti të shet, disa prej banorve janë shtrirë afër njëri tjetrit, dhe mes tyre është edhe Luizi. Një moment Nita e pyet e shqetësuar, çfarë ke që dridhesh? Luizi i thot që nuk e di, ju bën sytë si me hije. Nita insiston duke i thënë ndihesh mirë. Ai çohet dhe thot, po shkoj në dhomën e rëfimit. Pasi personazhi Jovanit që më kanë dhënë, ka shumë tekst dhe dëshiron që ta ndërroj, por burime shumë të sigurta nga brenda produksioni. Vetëm dije se Luizit i ka rënë të fikt në dhomën e rëfimit, por është mbajtur e fshehtë nga Big Brother VIP. Arsyet se pse Big Brother nuk e tregon këtë fakt mund të jenë të shumta, por kryesoria është që mos të shqetësoj familjarët, thuhet nga disa njerëz që janë brenda produksionit. Mësohet se Luizi tashmë është mirë, dhe ka qenë vetëm një dobësi e momentit që mund të jetë shkaktuar nga shumë gjëra. Luizi anashkaloi pyetjen e Nitës dhe ndërroi komplet bisedë. Të shumta kanë qenë komentet në rrjetet sociale. Disa komentues ja kanë dhënë fajin pijeve energjike që ai pi pa pushim, ndërsa disa të tjerë thonë se nga loja, depresioni i tepërt që po i bëjnë.